Ramazan, Ramazan, mambuş zemrân me imar. Ramazan, Ramazan, tu te doci do musliman. Ramazan, Ramazan, tie muaj plot rahmet. Çdo syfyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe. Ramazan, Ramazan, mambuş zemrân me imar. Ramazan, Ramazan, tu te doci do musliman. Ramazan, Ramazan, tie muaj plot rahmet. Çdo syfyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe. Ramazan, Ramazan, mambuş zemrân me imar. Ramazan, Ramazan, tu te doci do musliman. Euzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Falemderime dhe lavdërime të takojnë vetëm Allahu Gjellëshanuhu, kriusit të botrave, udhëzosit në rrugën e drejt mëshirosit dhe mëshirëbërsit. Salavatet dhe selamet qofshin për Muhammedin a.s. i cili është hatëmun në bijin, është vullet të gjithë pejgamberve, mbi shokët e ti, mbi familjen e ti të pastër dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e pejgamberit a.s. deri në mbarim të kësaj jete. Të ndëruar vlezër dhe motra, urime dhe përhajt në qoftë muaj i bekuar i Ramazanit. Allahu Gjeleshanu në surën Bekare, ajeti 183, thotë: Ja ejuha alladhina amanu, kutiba alejkumus siyamu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, leallekum tettekun, sadaqallahu alazim. O ju që besuat, agjerimi u është bërë obligim, ashtu si që ishte obligim, edhe i atyre që ishin para jush, kështu që të bëheni të devotshëm. Allahu Gjeleshanu në udhëtua neve, besimtarve të këti, ummeti me fjalën ja ejuhelladhina amenu, dhe na urdhëroi që të agjerojmë duke lënë anësh, hajet, pijet, marrëdhëniet e kështu me radhë. Andaj ne si njerëz, nëpërmjet këtij ibadeti, pra agjerimit, jemi falënderues praktik. Jemi falënderues me tërë qenien tonë ndaj Allahut Gjeleshanuhu. Agjerimi si ibadet, përveç që është urdhër i Allahut Gjeleshanuhu, ai në vetë përmban disa vlera, pra. Vlerat, urtësit dhe dobit e ti janë: agjerimi besimtarin e ngre shpirtërisht, e edukon moralisht dhe njëherit e largon nga gjërat e ndaluara. Ne do t'i përmendim disa nga mesazhet e muajit të bekuar të Ramazanit. Si mesazh i parë i muajit të bekuar të Ramazanit, është agjerimi si dëshmi e besimit, imanin të sinqert. Agjerimi është një ibadet të nderuar mjaft i çuditshëm, pra, mjaft i fshehur, është sekret, pra. Ibadetin që e bëjmë ne gjatë muajit të Ramazanit, që është agjerimi, pra, Allahu Gjeleshanu është në mes Allahu Gjeleshanu dhe robit, pra. Atë nuk mund ta di askush përveç Allahu Gjeleshanu dhe robit të ti, pra. Në krasim me namazin, me zekjatin, me sadakan, ata ibadete janë të dukshme dhe ne i shohim nëse një person i kryen gjatë jetës së tij. Pasi që ky ibadet, pra, është sekret, është i fshehur dhe kryet vetëm për hir të Allahu Gjeleshanu, nuk ka dyshim se edhe agjeruesi, pra ai cili agjeron, shpërblehet vetëm nga anë Allahu Gjeleshanu. Pra, shpërblimin e jep vetëm Allahu Gjeleshanu. Për këtë, Allahu Gjeleshanu agjerimin e ndëllith direkt, pra, me veten e ti, ku në një hadith kutsi thot: çdo vepër e bijve të Ademit është për ata, përveç agjerimit, ai është për mua dhe unë e shpërblej për të. Mesazh tjetër i muajit të bekuar të Ramazanit është edhe ajo që është agjerimi simbol i durimit dhe dominimi i shpirtërorës mbi materiale. Ramazani e mëson njeriu të jetë durimtar si në aspektin material, po ashtu edhe në aspektin moral, pra. Besimtari kur është duke agjeruar, tek ai dominon shpirtërorja mbi materiale. Sepse besimtari, pra, mu'mini, edhe pse nga natyra e tij lakmon ushtimet e ndryshme, ai për hir të Allahut Gjeleshanu në Ramazan hek dorë nga të gjitha këto që i kryen jashtë këtij muaji të bekuar të Allahut Gjeleshanu. Me një fjalë, nuk u nënshtrohet kërkesave materiale të trupit që vetë që mund t'i kërkoj, pra.
Në lidhe me këtë, pejgamberi a.s. në një hadith thot, agjerimi për besimtarin është mbrojtje nga zjarri i gjehennemit. Secili që agjeron të mos flas fjalë të këqija apo të pahishme, dhe mos të tregohet ignoran. E nëse dikush hyn në konflikt me dikë, ai që agjeron le të mos e ofendoj as le mos ta fyje, por le të thot unë jam agjerues. Dërsa Ebu Hurejra radiallahu anhu transmeton një hadith ku pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem ka thënë, për çdo sen ka pastrim, zekat, kurse pastrimi i trupit është agjerimi, dhe agjerimi është gjysma e durimit sabrit. Mesazh tjetër i muajit të bekuar të Allahu Gjeleshanu është edhe falemderimi për mirësi, falemderimi për të mira që na ka dhënë Allahu Gjeleshanu. Për mes agjerimit, besimtari mësot të shpreh falemderim Allahu Gjeleshanu, i cili i fali njeriut këta të mirat të pakufishme pra. Ka besimtarë të cilët posedojnë pasuri dhe ndoshta asnjëherë në jetën e tyre nuk e kanë ditur se çka do të thotë skamja, nuk e kanë ditur se çka do të thotë të mos kesh pra. Mirpo, derisa besimtari agjeron, e kupton këtë të nderuar. E kupton në lëkurën e vet të trupit të vet pra përmes provave praktike e kupton se çka do të thotë skamja, çka do të thotë uria dhe mos ngrënia pra. Mesazh tjetër i muajit të bekuar të Allahu Gjeleshanuhu është edhe solidariteti dhe bëmirësia. Muaj Ramazanit përmes agjerimit pra dhe disa elementeve të tjera që janë veçori e këti muaj, thërret në solidaritet dhe e mëson njeri unë në jetë të jetë bëmirës, të jetë bujar, të jetë falës, të jetë durimtar. Kështu që gjatë Ramazanit, besimtarit duke agjeruar e kupton gjendjen e skamnorëve, e kupton gjendjen e fukarave, e kupton me një fjalë gjendjen e atyre që nuk kanë në jetën e përditshme. Në lidhe me këtë, pejgamberi a.s. në një hadith të ti thot, ky është muaj i ndihmës sëndërsjellë, muaj në të cilën besimtarit i shtohet furnizimi. Kush jep në Ramazan agjëruesit një iftar, i shkruhet sikur ka liruar një rob dhe i falen mëkatet e tij. Shokët e tij i thanë: "O i dërguar i Allahut, nuk jemi të gjithë në gjendje që t'i japin ndokujt diçka për të ngrënë." Ai tha: "Allahu atë shpërblim do t'i jap edhe atij i cili agjëruesit i ofron një gotë qumsht, një hurm apo qoftë edhe një gotë ujë." Kush e ushqen agjëruesin, derisa të ngopet për shkak të këtij agjërimi që i ka dhënë, do t'i falen mëkatet e tij dhe Zoti do t'i jap të pi prej burimit tim. E pas asaj, asnjëherë nuk do të ndjej etje në trupin e tij. E pastaj do ta shti edhe në xhennet. Do të kesh shpërblimin e agjërimit të vet dhe shpërblimin e agjërimit të atij që e ka ushqyer, e atij të mos i zvoglohet as pak shpërblimi i tij. Dësta në një hadith tjetër thot kështu, kush jep iftar ndo një agjeruesit, do ta kesh shpërblimin sikur ai që agjeron, pa mos ja paksuar asgjë nga shpërblimi i agjeruesit. Mesazh tjetër i muajit të bekuar të Allahu Gjeleshanu është edhe mundësi për përmirësim. Muaj Ramazanit të nderuar paraqet një mundësi reale që muslimani gjatë jetës së tij të përmirësohet. Pra të dalloj, kur të kaloj muaj Ramazanit të dalloj ai nga jo gjendje që ka qenë kur ka hi dhe kur do të dalë të ndryshoj krejtësisht si kur ka qenë të mos jetë më. Ndërsa ai musliman, nëse ai musliman nuk ka qenë i devoqëm asa duhet në parime fetare, Ramazani është një mundësi që ai të përmirësohet në këtë drejtim pra. Muhammedi a.s. thotë, çdo vepër e mirë të cilën njeriu e bën, i shumëfishohet prej 10 deri në 700 herë. Përveç agjerimit, ai është i imi dhe vetëm unë mund ta vlerësoj vlerën e tij të vërtetë. Është shumë normale të nderuar që besimtarit të shton ibadetin në muajin e Ramazanit pra. Sepse asnjëri nuk e di se a do të ketë rast dhe a do të jepet mundësi që ta mbrijë muajin
e bekuar të Ramazanin në vitin tjetër pra. Për këtë, muaj Ramazanit duhet shfrytëzuar maksimalisht, sepse është një mirësi e Allahut Gjeleshanu, një dhunti e Allahut Gjeleshanu, që në këtë muaj veprat i shpërblem më tepër dhe i fal gabime. Muhammedi a.s. thot, kush e agjeron muajin e Ramazanit duke qenë i bindur në besimin islam, duke i kryer obligimet islame, do t'i falen gabimet e ti të mërpashme. Pra të, muaj pra Ramazanin duhet të shfrytëzojmë maksimalisht me ibadet, me namaze, për arsye se pejgamberi sallallahu teala alejhi vesellem në një hadith të tij thotë kështu, qelsi i xhennetit është namaz. Parashtrohet pyetja pra si do të futet në xhennet ai që nuk e ka qelsi. Porosia e fundit dhe fjalet e fundit e të dërguarit të Allahut xhaleshanu Muhammedit alejhiselam ishte namazi, sa që vdiq edhe duke përsëritur fjalën namaz, namaz, namaz. Imagjinojeni pra të ndërrua se çfarë rëndësie ka namazi, se sa që është fjala e fundit që del nga goja e Muhammedit alejhiselam. Si përfundim, e lusim Allahun xhaleshanu, Zotin e gjithësisë, që të jetë ky muaj i Ramazanit, ky muaj i agjerimit shkak që ne të arrim devotshmërinë, frik respektin ndaj Allahut xhaleshanu. Lusim Allahun xhaleshanu që të gjitha ibadetet që i bëjmë dhe do t'i bëjmë gjatë këtij muaji të Ramazanit të na shpërblej me shpërblimet e tija që gjenden në madhrinë e tij. Ju faleminderit.